Policia rrugore e qarkut Korçë ka arrestuar 19 shtetas për drejtimin në mënyrë të paregullt si dhe ka proceduar penalisht në gjendje të lirë 10 shtetas të tjerë për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Me qëllim parandalimin e aksidenteve dhe rritjen e sigurisë në rrugë, policia rrugore ka vijuar punën për konstatimin dhe procedimin e personave që drejtojnë automjetet në mënyrë të paregullt si dhe shkeljeve që janë burim i shtuar për aksidentet rrugore. Janë ushtruar kontrollet shumëta në gjitha akset rrugore të qarkut, jo vetëm për menaxhimin e trafikut, por edhe për parandalimin e aksidenteve rrugore, por edhe për konstatimin, verifikimin dhe ndëshkimin e atyre drejtuesve që drejtojnë mjetet në gjendje të dhëur, që kryejnë manovra të rrezikshme në rrugë, që nuk vendosin ripin e sigurimit apo përdorin celularin gjatë drejtimit të mjetit. Nga kontrollet e ushtruara në muajin gusht janë konstatuar dhe arrestuar në flagrancë 11 shtetas për drejtimin e mjetit në gjendje të dhëur dhe 8 shtetas të tjerë për drejtim mjetin pa leje drejtimi. Gjatë muajit gusht janë proceduar administrativisht gjithsej 5874 drejtues mjetësh, janë pezulluar 49 leje drejtimi, si dhe janë dërguar në OASH 190 drejtues mjetësh. Konkretisht janë vendosur 1881 masa për parkimet gabuara, 1031 masa për përdorim celulari gjatë drejtimit mjetit, 75 masa për mos vendosje të ripit sigurimit, 2887 masa për shkelje të tjera të rregullave qarkullimit rrugor. Policia rrugore e qarkut Korçë falenderon qytetarët për bashkëpunimin dhe i fton ata të denoncojnë në numrin 112 çdo shkelje të kodit rrugor me qëllim rritjen e parametrave të sigurisë dhe parandalimin e aksidenteve.